Είναι Pescorik 2007. Jemi në pyllin e Dajtit με dy nga miqtë e mi më të mirë, Agron Gjama dhe Bardhyl Gjama. Kemi ardhë për të thithë pak oksigen, për bërë pak muhabet të këndshëm, për të shtyrë një ditë të bukur të muajit korrik, me shumë vapë në Tiranë dhe me shumë fresk, këtu në mes të ti pyllin. Dhe jakush është i nderuari Agron Gjama, burë zotni, miku im i mirë, ka ardhë sot të gëzojmë bashkë, dhe në dhatë sa mendimet mira i që mund të vim dhe me shtërio të tjerë këtu. Dhe faleminderit që na krijove një gjë shumë të veçantë të kalojmë disa orë këtu në këtë vend të mrekullueshëm, do thosha të jashtë zakonshëm. Jo vetëm se jemi në ditë të vape, por këtu në çdo kohë ka bukurinë e vetë. Dhe ne nuk do ta kishim kur të mundësi në qoftë se do na kryoje e ti. Për shumë arsye, por edhe pse nuk e dinim fare këtë vend, edhe pse mjet nuk kemi të vinë, edhe për shumë arsye të tjera. Edhe një herë faleminderit. Ne gjithmonë mbetemi shok. I nderuar qofsh. Dhe kalojmë tani te Bardhyl Gjama. Një djalosh me shumë vite në shpinë. I kam betur e i në shpinë, po dhe në pamje. Bardhyli është një shkrimtar i dashur, dhe ajo më rëndësishmja se shkrimtar ka shumë, ky është njeri dashës. Shumë njerëzor. Edhe i dashur për mua, vërda. Ne, si që ta, groni, do të pokalojnë një ditë të mrekullueshme, këtu një ditë stilit të Dajtit, një ditë këndës të zogjve, një ditë ajrit të freskët, një ditë gjinkallave, një cicirinëmave të gjinkallave, që na kujton edhe fshatin ton, dhe jemi jashtë zakonisht të kënaqur dhe të lumtur, dhe kafe të tila janë me të vërtet të paharrueshme, dhe rasti na solli si ke jetuar gjithmonë larg vendbindjes, por zemrën e ke pasur gjithmonë në vendbindje, dhe ja i që ne quajmë parlamenti i Tiranës na bashkoi përsëri, dhe përsëri jemi bashkë, do të jemi gjithmonë bashkë, dhe shikur Zotit që na erdhi rasti që edhe të takohemi më shpesh, edhe të përmejmë mendimet më shpesh, mbi të gjitha si dashamirës, si bashkëshatar, si edhe kushëri, por të them kështu edhe si shkrimtar, sepse edhe për të tua tani periodët i njohën më mirë, dhe në bërë shumë për shqipje që po i ledzojnë me një vëmëndje jashtë zakonisht të madhe, dhe ja, bje telefoni im, nuk ka problem, na kërkojnë, më kuptojnë apo jo, do të shkëpusim një moment për të folëm me telefon, kupto? Sepse është diçka, është diçka, alo? Udro? A, tani? Unë o... Jemi mirë këtu në Dajtë, në Agronin edhe me një shokun tonë Bullnetin. O, jenë Saranti. Ha. Si, Edi, ndoshta mund të vinë nesër. Mund të vinë nesër, nuk e dim saktësisht. Mirë, mirë, po lidhe mund me te dhe po i them. Po lidhe më tani pas pak të minutash. E, nesër, shiko, aj nesër ka nërmën të këtër. Mirë, shëndet e gjithë të mira, shëndet. Unë në falenderoj të dyve që erët e më gëzuat sot, të falenderoj për shëllët e mira, dhe qënërisht të falenderoj për lërësi njerëzore që keni të reguar, duke më afruar në shëkërin e gjerë të seriotve. Jo se nuk më takonte, po sepse isha i vonuar. Jo, nuk isha i vonuar, po si që ke qëtë i fun larkë, nuk është puna se je i vonuar.
si ke qenë gjithnjë i mirë pritur. Dhe pash që vërtet jam i vënuar sepse duhet të ardhmë shpejt, këtu e kam të fjalë. Sepse këtu kam një mbështetje njerëzore të ngrohtë nga njerëz të mi, njerëz të gjakut, si shteti Kushurin, Parefis, Perriot. Se një vendi me traditat të mëdha intelektuale. Ne duam pastaj patriotike. Ne i duam gjithnjë Perriot, të parë i duam. Por disa kanë edhe disa veçanti, sa zëmë. Ti erdhe udhurove libra të periode, nga librat e tua. Dhe unë po të them se nuk ka bërë vaki që periodët i kanë lexuar me një frymë ato librat e tua. Sidomos librin e fundit. Edhe u ka pëlqyer shumë e kujtuar, sepse kanë qenë libra të mira. Shumë faleminderit. Fjalët e tua janë fjalë zemre, nuk kuptoj. Unë modest duhet të them që kam bërë jo në ndje kusit se qëfarë, po që shofë që përqehen nga njëzë dhe mi, nga lefzuse dhe kjo është një si e madhe i mjep detyrimi shpitroj që të vazhdoj punë që kam misur, për dhe pra tjera që ti në ratë parë të njofë një seriote, të njofë njëzë dhe mi. Po. Ne do mlidhemi prapë në gëzimet e tjera kështu. Kjo ishte vetëm inaugurimi. I kësaj pike. E kësaj pike të mistike të jashtë zakonshme. E thamë, kjo është një parajsë e vogël në afërsitë Tiranës që shumë veta se kanë zbuluar. Po. Ajo idea që nëzorëm këtu e që e thapë veçanërisht që të gjithë jashtë zakonisht e mirë që edhe ati në atë që qërë në parlament i ferës, në base në vjenë për barë që ndoj një gjithë të vinë të gjithë të barë këtu dhe të takojnë. Ja, ashtu punon. Ajo është sinjali kujtë. Ja dhe mjeti që në soli, maqina ime aty poshtë, pret në hije, dhe... Duhet të shtoj dhe një gjë, të vogël, një gjë fare të vogël, që më vjen keq për vullnetin, me kriste si shofer sot nuk vjen asë një gotra. Zbatoj regulorin. Zbatoj regulorin 100%. Papa. Për shto vjen keq, por do një ditë tjetër ati ku ta bëjmë poshtë, do të luajmë rolin. Papa, da. Do bje me nëjë shofer me vetë. Ja dhe pishat e famshme të këti i pylli. A i sinjali kush? A ti latë e sinjali që punon kamera. Baterinë e ka poshtë. Gjinkallat, këngëtaret e dashurat e natyres, që japin gjithë romantizmin, gjithë bukurinë pyllit. Edhe aty janë batanijet që pasi të pinë, muskatin, kushtë të dojë, mund shtrije të pushoj pak në djelë. Ka qenë një ditë në të vërtetë e mrekullueshme që do të mbajnë mend. Ani sir. Një ditë e këndshme. Faleminderit dhe u lumshëm këmbët që keni ardhur. Dhe mendja jote.